Punë. Edhe pse s'më doni mua dhe doni më shumë Andi, për që përsëri të miat keni. Normal. E Andi? Të gjitha janë të miat. Të gjithë njerëz. Sa bëj shaka. Ishim me Andi, vetëm bëm pazarin edhe erdhëm në shtëpi. Ku je, Andi? Unë sot nuk e di as vetë ku kam qenë. E piva pak ujë. Edhe vetë nuk e di ku isha sot, qa kam bërë, pse kam bërë. Dola me një shoqe, vetëm një punë për atë. Edhe isha deri në kufi me Hollandën, po lart. Do më thënë afër Snabrykut. Vata bërë një gjërë në një liqen, u ktheva. Era në shtëpi, burri po flinte gjumë. Nesër pastaj përgatitemi për 3 ditë, mos ta takoj burrin në orën 9, ta takoj për ditë pastaj. Pse të 3 ditë t'jem punë mas dite, që? Po, jam në 2 me 8:30. Të treja ditët. Nesër, pas nesër, pas nesër. Bravo. Po shina se ardhëm në shtëpi, bomi pazar, Po. bomi aca gjona se ishte në shtëpi e kështu. Unë jam ai person që kam qef ta le frigoriferin bosh. Do të thënë bosh, bosh, bosh. Përveç se Jo tani, kosin. jo tani, ta qoj. Po, normale, se po më nuk e çova bosh shumë, më bje që të flak shumë gjëra. Po, kështu e bëjmë, me thënë drejtë. Edhe pse nuk do të flaki gjëra, prap nuk i pëlqen kjo gjendje e frigoriferit. Jo, në rregull, po, nuk thash gjë. Nuk pëlqen. Unë sot kam larë sobën, kam hequr derën, e kam dera e sobës ka 4 ditë që është hequr, kam ditë ka vjoli soba. Ma e kemi la, e ka la, do të thënë, si e kemi Se la. çdo gjë e bëjmë bashkë, edhe kur s'jam pjesëmarrës unë, e kemi larë. Ne jemi familje, dhe Po, ne jemi një team. Ju bëjmë një pazar haul, se kemi shumë kohë që s'u kemi bërë haul. T'ju tregojmë se çka kemi blerë për 70 euro. Hajde, Ando, jepi. Nisim nga këto dyja se i kemi dy. U sa janë që nga se pas ngritur. Një lajthi dhe një stick. Ka unë e Do va marrë ti? Po. Ta marrë dhe këtu. Kemi marrë një pet lazanje të freskët. Dy djathë, dy mish të grim, se thash djathë, nuk e di ku më Mi kemi marrë kështu t'i bëjmë direkt sepse s'ka dojmë pas nesër. Në vërtet? Po, po ne kam marrë tash të bëj qofte. Kam marrë ricota. Një kështu, fileto, një kështu si janë, po unë burë sikur fol Nuk e di çfarë. romanisht, një kështu, një kështu, një fileto pulë. Një kastravec. Grana Morana, fatikisht, Moravia, ku dim se është kjo. A nuk supozohet të jetë Grana Padano, se Ti gjë unë që kemi marrë, di. Kemi marrë një fileto toni. Të i kam shumë qef. Kjo është një, po, një tuna steak. Do ma bosh, nuk do ma bosh shumë të mirë të pjekur. Po, ka dhe susam, do ta bëj kështu siç e kemi ngrënë një herë me susam të lyer, kështu fancy. Fancy, unë e du, veç ma pjekësh mirë. Këto unë i kam shumë qef, këto specat, që janë pak pikant, për mu janë më të mira të Ky është sallami i preferuar i Andit, ky që është bio E edhe ishte e është marrë me të e deka me thonë drejtën. E marrim të Revja, ai i Ai pëlqen më është, shumë, ai por është fiks ai që du unë, po këtë me që ishim ke Aldi morëm këtë. Mora Ka tre marrë broqe për me Uda. hongër diçka për shi dhe nesër besoj. se burri im nuk flet një shqipe të pastër, ma falni, e. Po se po thua kët. E mora këtë, këtë. E marrim këtë, jo këtë, më. Është një meme kështu që i vërtet. Po. Që kapi për të dalë nana vetë fëmijë. Gjallë, po e tregoj herë si besoj, një shalqi kur e marrë në dorë, e ka zgjedh gurë shalqin dhe shpresoj të dështoj. Unë gjithmonë e zgjedh të mirë, Se pse për- gënjen? Nuk e njeh baba, nuk thash gjë që ti nuk e zgjedh mirë, nuk më le ta marroj. Gruaja e merr gjithmonë, e merr dhe e merr shumë të mirë. Unë e mora i dite. A kishte shije apo ngjyrë shalqini? Si më pas marrë pjepër? Do të thënë, sa i thon pjepër këtij po, a pjeprin tjetër? Si më pas marrë pjepër i verdh, pa Pjepër i shije. Pjepër i themi gjithmonë pjeprit, edhe ti dhe unë, postani i themi ati. Heri thu. Po, unë i them bostan, me thotë tjetër pjepër i thotë Ersi. Unë i them shalqi, bostan e tjetër. Po pjepri kush është? Ersi i thot pjepër atij. Po pjepri kush është në vokabularin tënd? Ai është bostani, ky është shalqini. Po pjepër Po çfarë është? pra unë i thash bostani. Bostani ka dy emra. Po, bostan dhe pjepër. Do më thënë, unë këti i them bostan, i them edhe shalqi. Kurse ti të verdhit i them vetëm pjepër. Po pra, Kurse ti portokallis i them melone. O gru se u bom, si me gjithë të vëll, E më e po direkt, di, shqip po folim, shalqi, shalqi. ai quhet bostan. Po pra unë i them shalqi. Po. Po. Atij tjetrit, Pjepër, ti e thua pjepër, unë i them bostan. Atij tjetrit që quhet pjepër në gjuhën letrare Po, shqipe, ai atij verdhi. bostan. Po, se ai e kisha marrë, unë e kisha marrë për shaqi, shaqi ishte ai. Ama s'kishte lidhje fare, veç ngjyra jashtë ishte. Ishte shumë i keq, ishte shumë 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 i keq. Unë s'dimi. Po ne e hëngrëm gjithsesi. Jo, Patate. Për të falë ne, nuk e hedhëm. Që morën tjetër? Mori duja çaj do pi kështu, çaj të ftohtë, kinezësh nga po ma Prit, po se s'është kinez, është më... Çaj pjeshke me, mesdhetar, kinezi nga erdhi. Ma, o se shihni, mos i bëni këto gjëra. Kjo se bërë që thotë është, se bërë. Kjo sigur që janë të sigur që janë. Jo, ishin të kultivuara lexonin, Morëm dy domate. domate, morëm dy copë, se janë shumë mirë. Këto testi tonë janë shumë shumë të shijshme me vërtet. Morëm një pjeshk, edhe banane. Nektarin. Po nektarin. Pjeshk e them gjithë ato. Po nektarin është faktikisht, po banane. Po nektarin, po banane, edhe një leng. Edhe këtë budallikun e mora unë. Hear that lonesome engine sigh as the desert train rolls by. Try to make Lone Pine by morning. Miles of highway in the sand, kicking dust in cowboy land, riding all the daylight through. Dunes under Mojave sun, tumbling sagebrush, run, cow, run. How I'm longing for the thrill of the Alabama hills, hear the high Sierra call. Dhe pas ca ditësh, ja ku jem përsëri në vlog. Kishim Po. shumë ditë që sa hapshim Shumë kamera. munguar, gruaja ka punë, nuk ka qenë punë edhe ajo. Pra ne nuk kemi qenë shumë. Po që lodha. Edhe sot kam qenë në punë, kam qenë deri në 12. Erdha në shtëpi, u lava, u vesha dhe ika. Edhe tolëm bëmë ca pazare, Po. bëmë ca gjëra që do të për shtëpi. Ky vlogu do vej, se qa blej një çift të 30 që është kështu, që ha kështu si bëzhi, si çuditshëm, për të ngrënë në Gjermani dhe sa le karton. Radha parë se maj më në carë gjuhën të henën, se të henën kemi bë video, që kemi bë pazarin e Aldit, diku të 70. Nuk është se ka qenë kokë 70. Edhe sot kemi harxhuar Pra, kena diku marrë. të 70 euro përsëri, a pak më shumë. Ne kemi marrë. Ja çka kemi Gjona. bler. Shumë, Ishim në treg, po. morëm këto kërpudhat. Kush jeton në Gjermani ka pa gati gjithandej. Janë këto kërpudhat e verdha. Janë shumë të shijshme. Edhe morëm gjithë këtë pakon për 10 euro. Këto janë domatet bio, i mor, faktikisht i morëm në treg, edhe këto zakonisht kushtojnë kaq domate 5 euro. 5 euro. Janë duke se janë lloje të ndryshme. 3 tranguj, 3 euro, 3 euro, këto trangujt. 1 euro e gjysë këtë morëm për mu, për ekspres. Po se unë e kam marrë para ca ditësh. Erë si ka marrë një blu që përdor për cappuccino që është pak më i madh se ky. Pastaj ishim tek Lidli. Këtë ua bën Andi. Që Lukas nuk na duhet më. Po, Po, ka gjëra brenda. telefon ka. Morëm pjeshk, nektarina. Nektarina që hajmë zakonisht edhe djeg që blen. Morëm një djathë, e kishte, e thënë, Provolone. unë herë si u bëm, që ku ndoshta kemi ardhur ose nuk e di, hajm shumë fruta, shumë fruta konsumojmë. Gjithë jetën kemi konsumuar Po, shumë po, fruta. këtu i herë nuk e di pse, sikur këto pjeshët i marrim, shalqin e marrim më shpesh. Shumë gjona, nuk e di pse, po Do të thënë harxojmë shumë lek me po frutat. na, na ke qitë vetëm shalet, si me qenë të fol shalet edhe jo. Po hajde veç shkojmë Po s'mund të rinë në Japoni edhe ta lej atë atje. Më falë se u E kishte e kishte ankua. lënë gruaja si me qenë të fol komët edhe jo fytyra jonë. Ka marrë provolone. Po, po, po ka marrë ersi me i mush mrena me çaj mush ersi. Me ricotta dhe me spinaq. My favorite që e blejmë edhe herën e fundit edhe kanë ngel dhe Po. dy copë, e blejmë prapë sepse Këto specatire. Kjo që është madha mu truni sa rritë ca kopa e blej, po shumë e mirë. Një byrek, unë kam shumë qef këtë kur dal kur del kjo java greke, e marr këtë gati gjithmonë sepse shumicën e rasteve e marr në punë. Po edhe dhallë edhe e marr në punë. Nëse shtëpi gati sa e kur, po, Shumicën e rasteve thjesht e ham. po, e ha. Limon bio. Limona dhe këto byreqet prapë janë java greke, Edhe këto prapë i marrë punë. Të më thënë të dyja, po thjesht i marrë një herë që nuk bëjmë diçka, që janë shumë raste të rralla sepse herë si gatun çdo herë për mu me vetën punë. Për zotin. Gjithmonë gaton. Kur vin nga puna një e qi bukën gati, edhe dy, bukë me vetën punë gjithmonë bën. Dhe të dyja këto dy raste i vlerësoj shumë, sepse nuk haj, do të për herë jashtë ato gjonat e marketeve që jo na herë, po plot herë të vin këtu. Nuk shifën me sy. Dale shënduar. Bitte schön. I banin ma di një dyshim që e pres. Po, të të së më dy. Edhe? Java greke ishte edhe për mua. Java greke ishte edhe për gruan. Gruaja ndryshe nga unë, gruaja është më kështu, është pak më në moshë. Ja pra ko, ja pra ka marrë. Është pak më në moshë gruaja, dhe kështu që A mua se të tregojmë gjëra të tjera. Se kemi kohë, ato kanë kohë por, Zoti na rujt, ato kanë kohë plot. S'ka mund baterin. Ah, okay. Edhe këto, japrak, ka marrë tre japrak. Janë të mira, thot gruaja, nuk e di unë si pëlqej, s'para i haj fatikisht. Ti si ha në asnjë vend, në asnjë lloj rasti. Shashi, s'kam çfarë më tregu ti. Hiqe. Këto edhe di edhe par di, ky blihet për ditë. Sikur me qenë 500 lekë kili. E fillon tani shpejt buk. Morëm një buke Grosa. Kështu po. Oktapod. Ishin pastaj tek Te kinezi kur shko gruaja për herë. Morëm një qese të madhe oktapod. Faktikisht ata janë vietnamez, por gjithsesi. Po ti the ditë kinez më the? Ato janë aziatik. Ah, okay. Kakaleca. Aziatishe. Kakaleca. Oktapod. Këto janë si tip vongole, po se kanë emrin fiks vongole. Një salam bio e morën kerelia, këtë marrë gjithmonë, këtë marrë gjithmonë, shumë i mirë që sa mish dere dhe do salam. Edhe dy edamame. Edhe dy edamame. Ja. Edhe ka që janë këto... Tu harxhuam 30, te Lidli 30, tek Reja 6 euro. Ka që pas edhe një 15 në treg. Edhe një 15 në treg. 18 në treg edhe kështu. Edhe të kursur, ku do. Këto janë gjonat që kena ble, kena bo, të sheshtora 5, do bëjmë një gjë gati për më. Unë s'kam ngrënë vetëm një sanduiç, kam ngrënë gjithë ditën dhe po më dridhet trupi. Në ndryshim nga Andi, që kur nuk ha bukë bëhet me nerva, unë thjesht dridhem. Unë bohem me vërtet me nerva, bohem shumë shumë agresiv. Du bukë edhe jam kështu si, do më thonë si kështu. Bëhet me nerva, vërtet. Edhe gjithmonë bukën unë e kam Kam domosdoshme, kur shkon orari për bukë, egal ku jam, s'ka problem ku jam, unë du vetëm të haj. Mm -hmm. Për zotin. Jo, unë thjesht i shkreti vetëm dridhem, dridhem dhe lodhem, kaq, nuk kam eksplozime kështu të tilla. Po, unë e kam shumë keqe, pjesa më... Du bukë, Ja, se s'bëj kështu, ja, se bëj shumë. Për zotin e shumë bërë, ja. Ja, ja, për zotin. Ke për bukën ti. Dje u zu me mua, sepse i thash do bëjmë noodles. E nisi. E kam... nuk i dua ato. Po për të më haroj unë, pas e nisi. E nuk i dua unë ato, e nuk bëjnë ato, i hëngër, pas fupe, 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 i hëngër. Dje kam qenë punë dhe kam hëngër bukë në orën 11 në punë. Edhe kam hëngër bukë me Ersin, në sa ishte orari sot? Në orën 8. Në orën 8. Në orën 8 darkës. Edhe unë gjithmonë e kam kështu, e kam pak problem me thënë drejtën. Shi, tani... Se në bukë më herët, kur sa mbajti? Si ti pse sot ka e s'kishte bukë mos gaboj erë sot. Unë të thash, të s'ka bukë në shtëpi bli një gjë për të ngrënë. Po ti më themu, po s'ashtu unë. Nejse, o, tash do bëjmë një gjë me gatu, do bëj erë si fatikisht, mos bëj. Jam pushim sot. I wanna know what kept us going. I never figured out. It's a big Sot në Shiko treg. çka kemi ble. Për 10 euro, më ngoj vitu mrapa duhet me e gjetë, do hapë edhe erë kutin. O, falë, më fina qafsh. Shive, do të thënë kemi këtë ne, e shihni besoj. Kët. Po, Kemi këtë ne, që në gjë muzika shumë cool, shumë e vjetër, shumë e bukur. Kemi marrë një të re, e gjeta unë, Po, unë e desha. po. Apo jo? Po, unë s'thash asgjë, unë isha Po ta thjesht thush ti se nuk pjesë e mbrapa. Shive çka kemi marrë. Taram! Kjo është më e bukur. Shi sa cool është. Është kështu. Prishe. Prishe. Jo, ta i gjatë unë kështu. Prishe më të parën. Jo, nuk di ta unë. U mos e ul. Me varje. I ulët se di unë e ul. Duhet me tërheq nga vetja dhe e ul. Është shive sa e bukur që është. Qa nuk ka kjo? është me CD, është me AUX, është me USB, është me kaseta. U, kaseta. Kaseta tjera, ato të zeza, të vogla, të shumë. Ato që kush pa ka lindur pas 2000-shit, rrezik se di si ka pa kurrë një. Shi sa e bukur është. E rregullum fatikisht sepse Është edhe me vinyl, është edhe me CD të vjetra fare që unë dhe Andi Po pse nuk e pa këto, e pa, më jam ku është. Shive? Sepse Andi është marrë Sa e që blen? kur ka ardhur dhe tash se ishte e prishur. Po dhe jemi marrë me këtë, e hapëm edhe i kisha një gomin, i kisha një gomin të prishëm, sot, Kishe ranë më ne çekiç. Ha, se po thoj, i kishe ranë një gomin I edhe kisha, Andi. i kisha një gomin, u mor me këtë e rregullum, e kena po speciale fare, Edhe tashi. po gjithçka gati do ta heqim këtë, e të bëjmë atë tjetër. Këtë do e shesim, ne e kemi marrë këtë, pra aq lek sa e kemi marrë, aq që do e shesim kur të dalim kësaj radhe në treg. Po. Sepse kjo ka bërë I detyrën kemi e marrë saj. të dyja shumë lirë, do të thënë, kjo është marrë 10 euro, Edhe e bëmë pazar 8. Po, kurse kjo kushtoi 10 edhe si bon pazar hiq sepse na u duk shumë fal. Po. Edhe mendoshim se Ai gjatë që puna shifte, ke parasysh kur ti e shet një gjë shumë pak lek, edhe mua në treg më ndodhte edhe rria dhe e shikoja atë njeriu dhe thoja mos bëra gabim që edhe është aq pak lek. kështu ishte. As po, më shumë bafshi çudi. nuk na dha. Po, shumë çuditshëm ishte situata. Sikur 10, okay 10. I dhashën lekët, e mora edhe ngeli një suspans shumë e madhe. Unë njerëz po folshim shqip që shumë bukur që i ka, e kupton, Po. kështu shumë. Edhe ai rri të na shifte Edhe që. ka rritë po na shifte, sikur ndodhi kështu një lloj situate shumë e çuditshme. I thash Po, Andit, na kjo, o është e prishur, i thash Andit, o ai i ka rënë pishmanit se unë e pyeta a punon, ai po tha po punon, tha. E ose i ka rënë pishmanit tash që po e ka shit për 10 euro, se nuk kishte mënyrë tjetër. Po, Mora që një shumë aty, bukur. mora edhe këto, shikoni sa të bukura. Unë i kam shumë qef, Andi se ka qef. Po, Këto të kam voglat për servire. Shikoni sa të bukura. Ishin Për çaj. vi. Çaj për servire. Për servire, këto mund të vesh edhe çajin, kur pi atë gjë në çajt edhe le këtu. Dhe ishin made in Germany, për sa të bukura. Shumë bukur që jo pas e vërtet. Shife? Ishin, ato tjera ishin njësoj, për ne si more. Sa bukur i kam vizatuar. Ah. Shumë Kjo është një bukur që. balerinë gocë, kështu. Më ngjan pak a shumë si Sevilla. Torre di ar, ajo e artë, e kështu. Edhe i mora gjithsesi me 1 euro copa. Edhe Edhe gjeta dhe një çantë të, si e kishte emrin kjo, Tom Tailor, lëkur, 100%. Kishte dy ajo, për një e mora, një e Ai ishte kishte shumë pak. e dobët, ishte shumë. Po, kjo ishte Edhe shumë mirë ngjyra kjo mbajtur. është shumë herë më bukur. Ai ishte si pana. Po, Edhe kjo ka dhe pulë. të lutem shumë. Nuk ka ish, nuk kam shumë interes për çantën e njerëzit. Nga është kështu. Basket bag. 3 euro ishte. Sa e bukur. Do t'i marr një kështu sepse është dehidratuar lëkura dhe ka nevojë për pak hidratim. Duhet ja porosis një sepse një çantë ime është dehidratuar krejt lëkura dhe do ja porosis një në Amazon. E prek e ndjem vetë që sa është tharë lëkura, ka nevojë të hidratohet, shkon. Kjo se është qarë, por në qoftë se vazhdon të thahet, do qahet. Po, edhe këto ishin blerjet tona. 10, 3, 13, 2, 15, Kaq. kaq. Po edhe blimë edhe qershi. Pa, qershi Gjermania, i ishin shumë më mëdhaja. Do ta heqim këtë dhe do vim këtë gjon e re dhe shife do ja tregojmë. Kjo është më e bukur. Dhe jo? Pas ka akoma e qese, nuk është e qesja këtu dhe këtu. Kjo qesja këtu, kjo e zeza nuk është heq. Cool, a? I was feeling hopeless, I was feeling broken, couldn't see where I was going, almost fell apart. That is when I found you, you could see right through me, pull me from the darkness, save me from the start. I might be reaching for the stars, but whenever I'm with you, doesn't matter where I am. I follow the voices in my heart. I feel you're always here by my side. I know that you are glorious, glorious. I know that you are glorious. I'm all in this time, all in this time. On top of the world, I'd save every moment. Nothing can break us apart. Let it show. 춤을 추며 노래 do whatever I like because I have you right by my side. I know that you are. 이전엔 내가 아냐.